Lejoni Vlezër që vërtet i them edhe 2-3 fjalë rreth aktualitetit që gjithë jemi duke e pa. Aktualitetit të krizës së ndërgjegjes njerëzore, kisha me thonë, kësaj krize të cilën vërtet prej vitit në vit po nduket se jemi dëshmitar se vetëm se po thellohet kriza e mashkurt të mohon ndërgjegjes njerëzore e të cilën prej vitit në vit jemi duke e pa me raste e me ndodhira prej më të ndryshmeve e që pa dyshim se ajo që jemi duke po tani këto dit me qështjen e refugjatëve të popullit të Siris, pa dyshim se është një turp, kisha me thonë, për njerëzimin barë, turp për muslimanet, turp për shtetet muslimane, të cilat e din fort mirë se sa prej tyre vërtet, se çfarë standardi kanë, e të cilat vërtet për fat të keq i kanë mbyllë dyrt, asaj që këta musliman, këta vlezër ma shku po të gjenjë strehim edhe të shpëtojnë kokën nga ajo që ka është duke ju ndodhë. Por ja se jo vetëm musliman, por edhe nanën tjetër, jemi dëshmitarë edhe këndej edhe jemi duke e pa se që ka është duke ndodhë edhe në Evropë. Jemi duke e pa dëhët se vërtet prej vitit në vit, gjërat janë vërtet duke ra, edhe ndërgjegja njerëzore është vërtet duke ra deri në atë ma sa që edhe një prej kryeministrave ma shkurt pra të njërit prej shteteve domthonë të Bashkimit Evropian, besoj se e ndëgjut ditën e djeshme, shprehet në këtë gjendje kur ata njerëz shkurt kisha me thonë se ndoshta vërtet nuk ju mbjen mend asgjë me mendu për asnjë aspekt që ka të bën në aspektet e jetësore me përjashtim të shpëtimit të kokës edhe të gjetjes së ndonjë vendi për të strehu. Në këtë situatë i hasëm dhëtë, jo dikush tjetër po kryeministër edhe thëtë se vërtet, jo, ne së mund t'i pranojmë sepse po na ndronë dhe shta gjendja e aspektit të përqindjes fetare e po na islamizohet eventualisht Evropa e gjera këtu të cilat, vërtet, vetëm do një njeri tepër i ullët, është në gjendje që në kësi situate me përmen gjërat të tila edhe me uthirë në këto aspekte. Tjetëri e hasëm dohet që vërtet edhe tha një prej gazetarëve sloven, tha se vërtet vetëm nëse ofrohen, vetëm nëse i afrohen kufirit sloven, duhet që vërtet të pushkatohen e kështu me radhë. Me kësu gjuhe edhe pse po them prapë, vërtet kjo fletë se aj aspekt i konventave të ndryshme të cilat vërtet me vite të tëra janë shkrue, janë trumpetue, janë proklamue kështu me radhë, dita ditës jemi tënë dëshmitar ma mërmenja se vërtet njerëzimin barë është duke psu këthim mrapa, është duke psu këthim mrapa në gjitha aspektet që kanë bëjnë me të drejtat e njerëjot, që ka të bëndë me aspektin e respektimit të qenjes njerëzore si njeri, pa folë vëhët me përkacit e ndryshme, qoftë fetare, qoftë komptare, kështu me radhë. Pa dyshim se kjo që është të ndodhë për asyve të botës, kjo eksperimentim me një popull i cili i tëri po transportohet, na kemi ndëgjuhet për transportim të madrave, kështu me radhë, por të transportohet një popull i tërë, e të cilit jo rasisht po i ndodhë kjo, jo rasisht është duke ndodhë kjo që po i ndodhët popullit të Sirisë, e i cilin do shta pa të drejt, pa dyshim, është duke i ndodhë e që vërtet ata nuk e kanë zjedhë këtë rrugë edhe këtë koridor që të kalohet dhe për këto shtete edhe të arrije dhejte Bashkimi Evropian. Kjo rrugë ka mujtë mumshil qysh në momentin e parë, por ja se vërtet shifet se është plan i transportimit të një popullit të tërë për fatë të keqë. Por ja se edhe kjo nuk bëhet njërë, pra s'pa ku bilen njerëzore dhe humane, por kjo po bëhet me nënshmimin e tyre, me nënshmimin kësha me thonë, pa dyshim të vetë vetës mas pari, edhe të unit të vetë, apo të tonit, jo të tyre, por ja se për fat të kesh, kësi realiteti po jetojmë, kur vërtet njerëzit për fat të kesh janë duke u largu nga besimin e Zotë, kur njerëzit ma shkurt janë duke u largu nga aspektit dhe i shpalje dhe hynore, kur janë duke u largua dhe duke u thirë vetëm në konventat të caktuara, të cilat është pa se vërtet kanë qenë vetëm gjyrë në letër. Për dit po dëshmohet më shumë, për dit jemi dëshmitar dhe të shkeljes e këtyre të drejtave, edhe ate në aspekte zyrtare, nga pushtetet, nga shtetet e sistemet e ndryshme, jo nga njerëz e individ të caktuar, por ata të cilat i kanë marrë të vendime, e shofim se ma nuk po vlejnë asgjë. Dita ditës jemi duke e pa se vërtet,
sidomos për fat të kesh, kur po janë në pyetje muslimanët, po vlejnë ligje të tjera. As nuk po respektohet më drejta e njeriut, as nuk po respektohet më demokracia, as nuk po respektohet aspektit të njerëzitetit, njerëzillokut me e qujtë. Pra, jemi dëshmitar të një gjendje vërtet katastrofale që është duke jetu uni njerëzor, jo se jenë duke jetu e refugjat e Siris. E lusim Allah në gjërëshan që vërtet të na përmisën njerëzimin barë, po sidomos edhe ne si musliman, e sidomos udhëhecit e shteteve muslimane, të cilat pa dyshim se nuk kanë asgjë të bojnë për fat të keq me popujt, po edhe me përkatësin as fetare, as kombëtare që e kanë për fat të keq. E lusim Allah në gjërëshan që vërtet na përmisën gjithve, na bën që nëse nuk ujmë kur gjithë tjetër, spaku në doa tona, në lutje tona, mos me i harru këta lezër dhe motrat të cilët vërtet janë duke e përjetu një egzod, dhatë me plët kuptimin e fjales, e kulu kauli hadha, wa astaghfirullah li, wa lakum, fa astaghfiruhu, innehu sallam, wa astaghfirullah.